infektuar me Delta. Pra në Shqipëri, të gjithë rastet që ne shohim të infektuar në këto ditët e fundit, duhet të jenë të gjithë rastet të infektuar me variantin Delta. Në këto kushte pak rëndësi dhe pak rol ruan nëse arin apo jo të bësh diferencimin nëse bëhet fjalë për Delta apo për variantet e tjerë të virusit. Ajo që unë besoj ende dhe kam besuar gjatë gjithë kohës është se Shqipëria tashmë ka rreth 2 milion qytetar që kanë imunitet natural grupi. Dhe këta qytetar, edhe në qoftë se infektohen, ashtu si shpoj të regon dhe praktika, e kalojnë ose me shenja relativisht të lehta, ose e kalojnë pa shenja fare. Dhe kjo e tregon, këta e tregon edhe kapaciteti spitalor që janë gjithsej 20 e pak persona. Qëfar thonë në Gjermani për këto raste, ndjesë që ndërpres, qëfar thonë studimet në Europë apo edhe konkretisht në Gjermani lidur me rastet kur e ke kaluar COVID-19 ose është arritur një lloj imuniteti i tufës? Dhe duke pasur parasysh që ke një variant si ai Delta, apo tashmë po qarkullon dhe Delta Plus ndër informacionet e fundit të mutacioneve që ka pësuar COVID-19. Këtu nuk ka nevojë të shohim shumë studimet, Armela, këtu shohim praktikën, pra le të shohim Britaninë e Madhe. Britania e Madhe para një muaj pati një shpërthim të COVID-it, pati disa 10 mijë raste në ditë, ndërkohë numri i vdekjeve ishte në shifra minimale dhe numri të hospitalizuarve. Pra, ne duhet të heqim dorë nga paniku i rasteve. Raste do të ketë me, si që po e tregon dhe praktika europiane. Por, këto raste nuk manifestohen në persona të hospitalizuar dhe mbi të gjitha nuk manifestohen në vdekje. Për aq kohë sa kemi raste, por numri i pacientëve ngelet në shifra të menaxhueshme dhe numri i vdekjeve ngelet i ulët, Shqipëria ka 2 muaj që ka patur vetëm një humbje jete. Pra kjo mua nuk më shqetëson asnjë rritje rasteve, aq më tepër një numër rastesh që është 100, që është një numër rastesh i papërfillshëm në raport me atë çka do duhet të ishte për të qenë pandemi. Pra mos ta harojmë se kemi patur dimrin kur kemi patur 1000 raste të testuara zyrtarisht, por që përqindja e testeve pozitive ishte 20 apo 30%, gjë që fliste se në ato kohë ne kemi patur të paktën 5 në 15.000 raste të reja në ditë. Pra nëse e krahasojmë me vjeshtën dhe dimrin e këtij viti, kur në ditë duhet të kishte 5 në 15.000 raste të reja, 100 apo 200, sepse mendohet që edhe mund të mos kapen të gjitha, është një shifër e papërfillshme. Ajo që duhet të kemi kujdes është të shohim përqindjen e rasteve pozitive. Dje për herë të parë ka qenë mbi 2. Ka patur momente gjatë pandemisë kur kishim shumë pak diagnostikime dhe përqindja e rasteve pozitive ka qenë shumë e ulët, ka qenë më pak se 1%. Ndërsa këto ditët e fundit, kjo përqindje ka kaluar 1%. Këtu duhet kemi kujdes dhe të mbajmë të përqindje 95%, ashtu si kurse rekomendojnë praktikat e mira të organizatës botërore të shëndetësisë. Dhe e dyta, që është shumë e rëndësishme, personat të cilët diagnostikohen, duhet të bëhet gjurmimi dhe duhet të bëhet izolimi, qofti personave të diagnostikuar, qofti kontakteve të tyre. Dhe kjo është më rëndësishme, apo jo, përse përket versionit Delta krahasuar me versionin e mëparshëm të COVID-19. Dhe veçanërisht, të dasha kërkojnë ngjesh kur do kalojmë pastaj drejt hapjes së shkollave dhe kështu me radhë dhe dimë që varianti Delta prek edhe fëmijët. Atëherë, këtu duhet të ndalemi pak, sepse kur nisëm të flisim për vaksinimin, e kaluam shumë shpejt diskutimin tek varianti Delta. U morëm vetëm me pjesën e detyrim apo pa detyrim. Pra këtë e sqaruam që unë asnjëherë nuk jam për aplikim vaksine me detyrim. Por, çdo institucion, sidomos institucionet të që nuk është i detyrueshëm vajtja, si që mund tjetë kinemaja, teatri, stadiumi, është plotësisht e moralshme. Ja, e lëmë pas pak vaksinimi, se nuk duhet të ka përcejmë pikën, se ishte shumë e rëndësishme e qëfar ju tha. Pra është e rëndësishme... është e rëndësishme i sërishme vonë vaksinimit. Për të për... Ishte si parantez në kuadrin asaj që fariu po thoshit që është e rëndësishme që të bëhet një gjurmim edhe i rasteve të tirat kontaktit dhe për të asjaruar për publikun, kjo është edhe më rëndësishme apo jo, se sa versioni klasik, le themi, COVID-19 për të bërë kjo fazë?
Pa tjetër, sepse kjo është një variant që përhapet shumë shpejt, përhapet të paktën dy fish më shpejt se varianti bazë. Në këto kushte, duke u përhapur shpejt, ky variant ka shumë mundësi që të arritë xhepat e pa imunizuar. Pra, kur kemi bërë analiza edhe në studion tuaj, Armela, kemi logaritur se nga 2.8 milion banorë që ka Shqipëria, rreth